Në para ishte hy. Shinga mrapa. Shinga mrapa si është e thyr. O pall. Pe çai boni Charlie, ja shkatroi telefonin nga mrapa. Një shoku këtyre. Boni njoni Charlie dhe ka 2 ditë që s'vjen në shkollë. Ishte ajo natë dhjetori kur tre fëmijë vendosen bënë një ritual horror. Dhe diçka e keqe ndodhi atë natë. Zoti më është një nga historitë më të frikshme që kam mësuar në gjithë jetën time. Se çfarë ndodhi këtyre djemve që bën sfidën me Charlie në tre të mëngjesit. Ishte kogja e frikshme. Them drejtin, ishte kogja e frikshme. Mënyra se si Charlie erdhi në dhomën e tyre dhe i lëvizi si u lapsin edhe lapsin. Nuk e di, jam tu plas vape nga frika. Nuk e di pse jam tu e thonë këtë. Ata që më kanë thënë këtë histori kanë thonë një mos ja thuj tjerëve, mbaje sekret sepse është shumë e tmerrshme si histori. Kjo histori gjithashtu kishte dalë edhe në YouTube para ca vitesh, para 3 vitesh. Një nga historitë më të tmerrshme në gjithë historinë e njerëzimit. Ka për t'ju ik truni. Mënyra se si vajti Charlie dhe i prishi telefonin. Për që ka shkuj t'u? Mos luni me Charlie, tre të natës. Tjeni ashtrima që ta shihni këtë video dhe një fund nuk e di do më thënë. Momenti kur Charlie i hyri në dhomën e tyre dhe i vodhi akondin e Free Fire. Momenti kur Charlie erdi në dhomën e tyre dhe i friu s'ti o lapsave. Charlie, are you here? Po, i thaj. Ok, qërë në qësën të një mësë këtë video, boni like, subscribe, shtypni edhe zilen, boni follow në Instagram e kamë e minartjlz, edhe boni gati me pak këtë super sfit, këtë super histori, këtë super horror! Dhe të vazhdojmë. Charlie Challenge to Ship! Intra do të 5 minuta që të marrëndi, kështu që përbim skip. Charlie nuk duke mirë jam me këtë shokun? Thot nuk duke mirë jam me këtë shokun, po nga dhe shofim ne që jam me këtë shokun pasi nuk duke shmirë. E në gjithë dhëtë mos hidhë farë ati. Ja, dhe bëjmë mos hidhë farë ati. Mos hidhë farë, si duket për i hidhë të shoku tjetër farë në kokë. Tani fillon sfida. Për zotin lëvizi vetë. Tani qëmëra nuk ka... Ka dalë kamera keqë vetëm 2 minuta e ca sekundë. Pjesën këtu dhe bëjmë originale. Pje, kjo pjesa duhet originale, në gjojni. Lëre mirë. Lëre mirën. Ja, jena me këtë shoku në këtu. E bërë, na e bërë i gjishtë mesit. Qëmëra kur i keni bërë në farë, mi thërëmë shumë farë. Ore leja të shkrete në burë, se i dhive racën, a i ku Charlie tani, i ku farë, u mërzite. Mirë. Ure vijë mirë, a? Mos shajme, si duke të shajti. E shëndruam. E shëndruam. Charlie, are you real? Are you real? Jo, Charlie. Charlie, are you real? Hajer, a është i vërtet Charlie? Charlie, are you real? A është njëri mas të lëvizi. Mos lëvizi? Që dritore? Që filmoj mirë në dritore? Si duke të janë përbalë shkollës tyre. Digjojeni këtë zë si e bërtitur, kur për bënim sfide nuk e digjuan fare. A e njoni, si që dini edhe ju, kjo është e zëri shpirtit të gjyshe së grinit. Gjash një rast me frym, se herën e kaluar e kemi lëvizur me frym, herën e par e thot që e ka lëvizur kjo shoku me frym, po. E ka lëvizur e shoku me frym herën e par. S'pon ju besova, relegjena. Charlie, are you real? A i vërtet për e pesim. A i vërtet rrë Charlie Amon rrë. E vunë. Po. Po, lëvizi. Nga majdonë këtu se mu bëpisht. Ua. Ko si frimë për zotin dhe vras. Ej. Ua. Përko këtë motrës, dhek sa më në vëndë lëvizi. Ura, përko këtë motrës, ara. Shifini me vëmëndë si lëvizi. Se? Na, mjerë do me vrima unë, ore. Amu. I pas ka frirë kyja, jeshe, unë thërë t'ishtë me vërtet. Charlie. Po më i ku zari! Ju kapi! Lëvizni! Njëzi! Thuj lapsat të bu! Kemi një shoku në këtyre në background që thot e fryva unë re... Njëni! Thuj lapsat! E, grise letrë në rëse i fryva i! E fryva i në gjithi koronën! U motër dërat thot! Shko që jam për qikletrë të shumë Audi fundit! Ta shihina me sfidën e vërtet, nuk e di pse i ka kap telefonin në këtë pozicion këtë, por nejse, letë vërte me sfidën. Pas ka marë 324.000 viewsa! Foto TV? Tre natës. Êshtë tre natës ora. Kjo është Simone, Artura, dhe Fabi. Se pjesën e parë e kemi botë talë bëhë, thënë. E pas ka botë talë bëhë, thënë.
e kemi se... fry, e kemi hedh total byth, në tani të të bëjmë më të. Pa mësa gjojna që bisin, gjo, bisin objektet, bisin këto. Që thua? Full që e pau. E drejtojnë kamerën nga kjo shoku tjetër. E drejtojnë kamerën nga kjo shoku tjetër dhe dhe gjojni që a i thonë. Full që e pau. Ngjyrosim këto me lapsin e kush, dhe pas tjetër do fikim dritat edhe do ndez blicin e telefonit tim. E ketë ndezur, nuk dojë ndezesh. Okay. Shihemim pasi të rrugullojmë këto gjojnë. Shihemim, pafshim, pafshim, okej, okay, bon. Shihem. Ndize blicin e se kam frigo. Në me vën lapsa t'ju, një sekund për qëtë. A ka mundësi të lutëm ta nesesh atë blicin tani se kam shumë frigo. E ndezin blicin. Charlie, Charlie, are you here? Charlie, kam friksin dhe Charlie mra pa më pëllak. Nëse vojim ka Charlie një dhe më brosin nga gjyë mami. Se babi ka ikë lokal. Pas ka ikë babi në lokal në orën 3 në gjesit. Dje, i shoku im ke... Ora 1, ora 3 natës ka ikë babi orë lokal. Ka boni disin. Ora 3 natës ka vajt babi orë lokal. Nuk e di pse po tërgojnë vetëm kom të tyre. Nuk e di do më thënë, këta janë të folë ndërkohë edhe po të rëgjën kom të tyre. E harrun telefonin fare që është të bërë akord, a kupto? Një shoku këtyre. Je bo, boni njoni Charlie Charlie dhe ka 2 ditë që zvjen shkollë. Bo Charlie Charlie dhe ka 2 ditë që zvjen shkollë, pëllë. Pse? Nuk e di, 2 ditë që zvjen shkollë mungon. Ja, hajte vazhdo, 1, 2, 3, 4 ditë. Fike dritë. Charlie, are you here? Qara? Një zritën! E gjullë? The fuck? E bon sfidën e Charlie Charlie dhe harruan tabelin e shumëzimit. Kaloj qik vinë së të shkoj në guzhin me pi ujë, se kam frikë. Hajta shumë që të ndodhe, fike dritën, fike dritën. Fike dritën, më burse e prishet ritualin, në burë qutë Charlie nga gjumi kotë. E dalishë me të të. Gati! Fike dritën! Gati! Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? E friu, e friu! Yes, yes, yes! Njës dritën! Njës e shkryva! E friu! Më falj, e shtiu Charlie! Yes, here, yes! Ndodhi gjo ekstreme! Ndodhi gjo ekstreme! Ndjojnë! Bici telefonit të patë dhe vetë, jo? Bici telefonit, që thotë kjo? Ndodhi gjo ekstreme! Shvi qik telefoni. Neki, telefoni, shvi qik i thym. Hape? Shive. Në para ishte i thym. Shive mrapa. Shive mrapa, që është i thym. O pëll! Kësë boni qëmë tërë? Ta shive. E peqa i boni Charlie. Ja shkatroj telefonin nga mrapa. Nisë e dritën. O pëll! O pëll! No, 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 grise, grise, grise. Grise. Kapi, majt. Shve, filapsin, filapsin. Jo më se filapsin, no. Se bëjnë ma për sfidë. Se bëni ma sfidën, o. Ta shi, kemi prapë imazhet e komve të këtyre qunave. Perfekt, më dhe nuk e di. Ishte një ditë Vladimiri ka qenë mbretëre e shmeri. E futën burë këto, edhe e deshe vranë këta. Që thoi? Qona nuk e di du më thonë si do rriun me tërë këto sfida horror. Ekstreme, ka marrë 324.000 viewsa. Okej, okay, qona nuk e di a jeni dhe ju të friksu nga këto super sfida. Qo se ju kanë friksu, boni sa më shumë like. Edhe në qo se ju kanë friksu, boni sa më shumë like. Boni sa më shumë subscribe. Kam frik nga Charlie më borë, se di si do flinë atëm. Okej, okay, më boni falon e se kamerë mirartë e të edhe shihemi. Video në dje tërë.